Padia e ngritur nga kryeministri Edi Rama ndaj gazetës gjermane Bild, e cila ka publikuar përgjime të dosjes 339 dhe 184, shihet si precedent negativ nga kreu i Unionit të Gazetarëve Aleksander Çipa. Në një intervistë për Radio Televizionin Ora, i theksoi se duhet shmangur çdo konflikt mes qeverisë dhe medias. Për nëmër të profesionalizmit do doja që të shifja më së pari akuzën konkrete juridike që kryeministri ka përcjell, një akt, një precedent i cili mbart më shumë negativitete se sa leverdishmëri, si politike për atë që ka protagonizmin e akuzës, ashtu edhe për median që përballet me politikanin më të rëndësishëm të vendit. Ndërsa për analistin mentor Kikia, Padia vjen si një betejë morale e qeverisë, nga e cila sipas tij në fund do të dalë humbur kryeministri. Qeveria është e prekur nga gjithë ky publikim dhe po kërkon të themi të rivendos nderin e saj duke ngritur këtë padi. Mendoj paraprakisht që do të jetë një betejë e humbur qeverisë. Në procesin gjyqësor kundër gazetës gjermane, Edi Rama ka autorizuar avokatin Matias Princ, i cili është dhe djali i ish-drejtorit ekzekutiv të gazetës Bild. Avokati Princ është i njohur për çështje në fushën e privatësisë, medias dhe shpifjes. Madje është përfshirë disa herë në procese që kanë patur interes të lartë publik.